Duke përdorur të dhënat e një diplomate të lartë në ambasadën amerikane në Tiranë dhe identitetin e mbesës së kryeministrit, ai firmosi së fundmi 19 certifikata elektronike për nxënës dhe një mësuese të një shkolle të përfshirë në një projekt fiktiv që premtonte Amerikën. Një ekspert grafik ndaj firmës së shënuar, deklarata e diplomates para drejtësisë, si dhe 10 veprime hetimore sekrete të kryera nga një ekip shqiptaro-amerikan, vërtetuan se pas skemës së mashtrimit që preku zyrtarët më të lartë të arsimit në Shqipëri, fshihej student i arteve Hermes Hoxhalli. Kjo fabul dhe provat u renditën sërish para gjykatës së apelit nga prokuroria, ndaj të akuzuarit për falsifikim kompjuterik dhe të dokumentave, dhe në përfundim gjykata vendosi ndaj 20 vjeçarit arrestin me burg. Gjykata tha se për këtë mas merr parasysh rrezikshmërinë e veprës që ai kreu. Mes një serie dokumentash të falsifikuara nga Iriu dhe që provohen se janë të tilla prej policisë shkencore në Tiranë, është edhe një shkres me firmë false që i përket zëdhënësit të shtëpisë së Bardh, por gjithashtu edhe dokumentat e tjera që i takojnë zyrtarve Amerikanë. Një shkres që i takon Ministrit të Financave sërish të falsifikuara dhe që aprovon vazhdimin e projektit, por gjithashtu edhe vula Interpolit dhe shkresat e tjera të kategorisë mjaftë rëndësishme, por që të gjitha të falsifikuara prej të dyshuarit. Policia shkencore zbuloi në kompjuterin dhe në telefonin e 20 vjeçarit shkresa të falsifikuara me firma dhe vula të kopjuara në faqe të ndryshme interneti. Nga të dhënat hetimore rezulton e provuar se Hermes Hoxhalli përdori komunikimet virtuale në Instagram dhe në WhatsApp, duke premtuar studime në SBA dhe udhëtime falas, mbasi krijoi profile sikur ishte Kler Rama. Më pas ai futi në kurth Ministrinë e Arsimit dhe Sistemin Arsimor në vend, që lejuan vazhdimin e një projekti në disa shkolla, të përfshira në konkurse, kur çdo shkollë zgjodhi si koordinator edhe mësuesit.